Kryenegociatorja kosovare në dialogun Prishtinë-Beograd Edita Tahiri deklaron se bisedimet do të vazhdojnë atëherë kur Serbia të zbatojë të gjitha marrëveshjet e arritura, përfshirë tregtinë e lirë dhe heqjen e barrikadave. Në një intervistë për gazetën serbe Danas, Tahiri tha se zbatimi i marrëveshjeve ishte përfundimi i mbledhjes së 5 dhjetorit të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian. Nga Beogradi kërkohet normalizimi i marrëdhënieve me Prishtinën, heqje barrikadave dhe suprimi i institucioneve paralele, tha shefi i ekipit negociator të Prishtinës Tahiri. Ajo ka sqaruar se në bisedimet për bashkëpunim rajonal dy palët janë ofruar në qëndrime. Sipas Tahirit, edhe pse Beogradi ka pranuar që Prishtina të ketë drejtë vote, vendimi dhe nënshkrimi në forumet rajonale, marrëveshja nuk është arritur pasi Serbia kërkon që Kosova të prezantohet në përputhje me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-së. Ajo shpreh se Kosova refuzon këtë sepse është shteti pavarur. Ndërkohë, duke folur nga Italia ku ndodhi një vizitë zyrtare, presidenti serb Boris Tadiç e ka cilësuar Kosovën djep të Serbisë dhe është shprehur se vendi i tij nuk do ta njohë asnjëherë pavarësinë e shtetit më të ri në Europë. Tadiç tha se Beogradi ishte hapur të gjejë një zgjidhje për të dyja palët, por nuk mund të pranoj pika që kërcënojnë integritetin territorial të Serbisë. Ndërkaq situata në veri të Kosovës vijon të mbetet e njëjtë. Serbët nuk po bëjnë hapa parë në heqjen e barrikadave dhe lirimin e rrugëve që çojnë në pikë kalimet kufitare.